Mirë se keni ardhur dhe për sot në mos i bje me top në Ediel në Top Channel. Unë jam Ronaldo Sharka dhe faleminderit që keni zgjedhur Ediel për të kaluar të dielën tuaj me familjen, vetëm apo me miq, sepse Ediela shijohet me të gjithë. Dhe sot në mos i bje me top do të kemi jo një por dy të ftuar shumë special. Por përpara se të kalojmë tek i ftuari i parë për ditën e sotme, më lejoni t'ju rikujtoj një prej partnerëve tanë në transmetim. Bëhet fjalë për produktet tona, të cilët janë në treg prej vitit 1992. Dhe më thonë shpesh të afërmit e mi, pse e përmend gjithmonë? E përmend sepse Kozjatja janë një biznesi në treg, aq më tepër kur ka të bëj me karburantin ton të përditshëm, me ushqimin, është shumë e rëndësishme. Mund t'i besoni Tonos, sepse është padyshim emri për një zgjedhje të mençur fal cilësisë, shijes dhe shumë llojshmërisë së produkteve. Un po lë Mnjan Skaletën, ai është një prej artisteve të rinj më të mirë të tregut të muzikës së lehtë moderne shqiptare. Është gjithandej e dëgjon në radio, e sheh scrolling në YouTube, është në social media, por dhe shpesh herë e the top list në Top Channel. Zonja dhe zotrin vjen sol për herë të parë në mos i bjerë me top, David Dreshaj. Si Antonet, të falenderojm shumë, mund të akomodohesh, mund të rehatohesh, David. Ti besoj e ke ndjekur mos i bjerë me top. Po. Si të duket emision, kështu që shpesh në për rrjetet sociale më koro me mdol video virale që të emisionit që më koro me ndjek. Okej. Okay. Të duket një emision tashmë në rolin të ftuarit që përballohet lehtë apo? Është pak ngacmues, po besoj që përballohet. Okej. Okay. Je vetëm 23 vjeç, numëron miliona views. 24, okej. Okay. Ndjes gabimin dhe gjithashtu ka arritur të depërtosh pra në lista që unë i thash. Se, patjetër pasion, po si a dole? Do të thonë punë e madhe, pasioni shumë i madh, do të jesh pak shpirt luftarak dhe më besu në vetveten. Aha. Besoj se kërkon shumë luftë kjo bota e muzikës? Po, absolutisht. Për shembull, Me çfarë do lloj aspekti? Je hasur ti, me çfarë vështirësisë je hasur ti? Por duhet të jesh i gatshëm për popritshmëri që i ka si punë dhe gjithmonë duhet të dish të përshtatesh në popritshmëritë dhe në luftat që i sjell kjo punë dhe gjithmonë dish kur ta bësh hapin dhe kur është momenti i duhur me veprua. Aha. Po u harxhu, po u shtir, po e kuptoj. Po e hum veten. Po, përveç muzikës, më flit pak për jetën tënde në vija të përgjithshme. Kush është ky David? Ky djali që ja ka marrë mendjen gosave me muzikë, me pamjen e tij. Edhe unë si gjithë tjerët bëj një jetë shumë të zakonshme, për jashtë muzikës jetoj në një vend të vogël, siç është Tuzi, që janë 15,000 shqiptarë banor, që është shumë afër me Shkodrën. Me Shkodrën, një gjysmë orë larg. Dhe merrem vesh me muzikë. Okay. Po bëj pak shako. Palestër, ushtrime vokali, shoqëri mund të them që e kam pak më të vogël, edhe më shumë kaloj kohë me familjarët. Dhe mund të themi që gjithë energjinë tënde ja ke dedikuar muzikës. Po absolutisht. Edhe besoj se kështu do vazhdoj edhe në vitet në bashkim. Dresha, nga ke origjinën? E largët? Nga Shqipëria. Nga Shqipëria. Nga cili vend Shqipërisë? Tani Nuk e kam gjyshen këtu afër vetes, po me tregu, po afërsisht unë jam malësori malësisë mallë, kështu që malësori. Okej, okay, super, mirë, më pëlqen. Ka pasur këngëtarë që ta kanë mbyllur derën, më thonë ndryshe që nuk të kanë përkrahur në nisjen e rrugtimit tënd? Po ka pas ndoshta në fillimet e mia, po tani është pak më ndryshe, është më lehtë. Për shembull, në fillimet e tua me çfarë je hasur? Po ndoshta edhe duke mos e njoft punën edhe showbizin, pastaj edhe ti vepron edhe punon pa kok, pa mendje. Mm-hmm. Edhe kjo të cilë edhe ballafaqime tjera që me të refuzoni derë, me të... A kupton, po ndoshta jo gjithmonë e kanë pas me ty ose me qëllim të keq. Po thjesht pozita atyre dhe vendi... Ashtu e kanë menduar. Mënyra se si e kanë fitu vendin e vetë, të din, nuk kanë fajnë në një formë. Kush është për ty këngëtari më kotë në tregun shqiptar, që ti e dëgjon gjithandej dhe
thua se kuptoj pse. Po tash njerëzit kanë qef më marr me muzikë, kështu që nuk jam ende kritik i muzikës me përgjigjen e pyetë till ndoshta. Ke bër disa bashkëpunime muzikore, kë do të veçoje dhe pse? Dhe me tani numëroj 4 bashkëpunime, të gjitha me meshkuj, 3 janë reper dhe një është këngëtar. Po ndoshta do të veçoja bashkëpunimin me reperin LNL të Prishtinës, të Kosovës, për arsye se mënyra se si ai ka interpretuar atë është edhe gjysë këndim, gjysë recitim, kështu që është diçka unike edhe nga LNL dhe për vetë këngën, projektin që i kena punu bashkë. Dëgjoj, rrim pak tek LNL, sepse në mos gaboj, besoj do ta kemi gati nga regjia LNL në një lidhje Skype live në Mos i Bjerë me Top. Hey LNL, përshëndetje. Mirë se vjen program. Përshëndetje juve. Më thuaj një herë ku ndodhesh, ku je LNL, pse s'na erdhe sot në studio? Po. Kam obligime të cilat s'u mund milionash edhe ndoj ta kuën. Pak të më lidh përmes kamerës me juve. Edhe ju përshëndet. Ne të përshëndesim, të falenderojmë shumë. Para një herë më lejo të them që po e them publikisht sot se e meriton tek bashkëpunimi yt me Alban Skënderaj. Un jam një ndër dëgjuesit që jam frymzuar dhe sa më shumë këngë të tilla aq më mirë na bën. Ej, më thuaj një herë si u bëre ti me David Dreshaj bashk dhe bravo të shoh një herë që bashkëpunon me artista të rinj. O Davidi është një super djalë, është djalë shumë i mirë. Edhe është shumë i respektueshëm, është në të mëshë më në thujë në rap. Aha. Edhe kena bashkëpunu një herë me tekste, i kom po tekste. Pas tekste, ka dalë një projekt i mirë, pse mos me bo. Aha. Elinel, si po të esën jeta, karriera muzikore, ti ke intervistat shumë të ralla dhe unë po abuzoj pak në thonjë dhe përfitoj pak nga situatat të të pyës. Me qëfar për meret i Linili të anje? Po me muzik, po që ka më morë, që të shka nuk di. Përveç muzikës i Linili, këto i dim. Ja, përveç muzikës nuk ka në ajse në tjetër, edhe me familje, normal e jo. Okej. Dhe se që së vle mu cekë. Projekt tjëri muzikor? Për cilin po vlasim? Për paske shumë atëhere. Je duke... Treja prej me e vishë muzikë ka me pas, nuk e jo në finaj sferës tjetër në ajsen. Po, për projekte muzikore, thash, po më thuaj pak nëse mund nga zbulosh sot, ke në një emër që mund nga zbulosh ekskluzivisht me të cilin po punon? Jo, realisht, mas e dhe jemi në emision, e zbuloj që për shuzet edhe më rastin, tash, për gjithë teleshikus të dëgjus që i kam prej Shqipëris që më kam përkra prej ditës parë, me më thonë. Okay. Se Tironën e kom një njëre, në statistika e kom të parë në gjithë. Okay. Për audiencë është fjallë. Pa. Jëmë të orë me një album solo e kom, bashkëpunimi i kom veç një me Albani që u dollë, është Konga Pol. Okay. Edhe tjera bashkëpunimi nuk kom. Edhe delë në fund të këti mujë. Oh, super. Si do titullohet albumi? Good. Okay, nice. Mirë. Faleminderit që u bashkova në Mos i Bjerë me Top dhe të urojmë shumë suksese me albumin tënd të ri. A, dhe faleminderit edhe juve. Ishte kënaqësi që kesh me ju. Okay, shkëputim lidhje me Elinel dhe vazhdojmë pak me David, se ti mendove që ja hodhe kollaj. Jo, ja, jo. Shkoj gjysë emisionit. Situatën më të vështirë, më të çuditshme, më të sikletshme gjatë xhirimit të një videoklipi. Po ndoshta para disa vitesh kur e kam pas një këngë nuk e dua, do të kam pas punuar dhe verzionin në gjuhën angleze I Believe. Okej. Okay. Aty ka qenë një moment pak më i sikletshëm se kam pas një flying scene, domethënë një skenë fluturimi. Është dashur me litor me punu. Okej. Okay. Kjo më ka vështirësuar se pjesa e belit. Po, fund shpina. Fund shpina, domethënë është goxha. Sot do të që je i lidhun edhe vinë ata që janë profesionista për të marrë me ato pjesë, është vështirë se jena njerës, 5-6 orë me najtë varur është problem. Pa tjetë, David, ti e single?
Po çfarë të them tash? Jam i fokusuar në karrierë, jo, në muzikë. Jo, ti thua që është e vërtetë. Po nuk e kam një përgjigje. Domethënë që nuk je single. Po nuk thash as po as jo. Përpara se të bëjmë një falënderim, më trego pak lutem projektet e tua, për çfarë po punon tani, bashkëpunime, sekrete, ndonjë gjë që mund të na zbulosh sot ekskluzivisht në program në Mos i Bjerë me Top. Mund ta them këtë, mund ta ndoj këtë detaj që e kam një bashkëpunim që është trio, edhe është edhe Don Fenom. Okay, që e kam nice. Pas already një bashkëpunim me të. Aty do jetë edhe kjo femre e fomshme vërtet e Tiranës, okay. Është i Briz, edhe qytetin po ta them. Po tani në Tiranë jetojnë gjithë, ose femra showbizit në Lushnjë nuk jetojnë. Nuk e di. Edhe po bëj pak shako, po e kam edhe një bashkëpunim tjetër me një reper. Domethënë i kam edhe tre bashkëpunime tjera për këtë verë dhe një projekt solo. Mirë, David. Përpara se të falenderojmë, duhet të falenderojmë gjithashtu shumë e rëndësishme partnerin tonë në program për dhe në jetë, sepse Dental Med Austria i rikthem buzëqeshjen njerëzve të thjeshtë mbi të gjitha, dhe kjo është shumë e rëndësishme për të theksuar, pasi çmimet që janë në Dental Med Austria janë për të gjitha shtresat e niveleve të shoqërisë, pra shtresat ekonomike. Po flasim kështu që vizitoni Dental Med Austria, gjeni në zemër të Tiranës, por dhe me një follow aty në Instagram, apo duke klikuar website-in e tyre, mund të informoheni, mund të merrni në telefon dhe të lini orarin tuaj të vizitës për vendosjen e implanteve zirkon, për EMAX, për shumë pafundësisht produkte, mbi të gjitha një konsult për shëndetin tuaj oral, sepse është kaq shumë i rëndësishëm. Faleminderit Dental Med Austria dhe faleminderit super yllit muzikor David Dreshaj që ishte. Faleminderit për mikpritjen, për ftesën, për fjalët e bukura, për edhinelin që i kishim mësafir dhe më pëlqej shumë e shiova. Por ti mendon që mbaroj me kaq? Tani do të bëjmë një truk magjie, se me që unë i kam provuar të gjitha në media, të vetëm gjë që më ka ngelur është të jap, me David. Të jap lajme dhe të bëj magji. Tashmë unë do kërcash gishtat, ju do të shihni siglën e Mos i Bjerë me Top, të koltu që do të zhduken dhe Davidi do të këndoj një prej hiteve të tij, por mos e largoni se kemi një të ftuar tjetër shumë interesante.